Kryebashkiaku Erion Velia njoftoi se gjatë muajve të verës do të ndërhyhet në disa lagje të Tiranës për të përmirësuar infrastrukturën. Gjatë inspektimit të punimeve për rikualifikimin e bllokut të banimit të Minepeza, Velia i tha se ndërhyrjet të tilla rrisin vlerën e pronës. Është momenti ideal kur i gushti ku qyteti ka më pak njerëz sepse janë në plazh dhe ne kemi më shumë front për të hyrë me mjete të tonazhit të rëndë. Kështu që do kërkojmë mirëkuptim nga gjithë qytetarët që do jenë këtu. Mos ngelet cepi i Tiranës pa u prekur me infrastrukturë dhe me urbanizëm dhe mos ngelet qytetarët dhe pronar në Tiranë që të mos janë ndjej vlerën e rritur të pronës falë këtyre investimeve. Investimet në krye qytet shtoi Veliaj nuk do të ndalen pavarësisht protestave të opozitës. Ata që djegin goma dhe që edhe molotov një ditë do lodhen. Ata që ndërtojnë shkolla dhe bëjnë rrugë dhe bëjnë çerdhe dhe bëjnë kopshe mbjellin pemë s'kan për të lodh kurrë. Dhe në finale, qyteti do mbajë mend ata që bën shkollat, jo ata që bën sherrin edhe zjarrin. Kryebashkiaku deklaroi se shumë shpejt do të nisë puna edhe për kopshtin botanik dhe sheshin fundor të bulevardi i ri.